Generali shqiptar-amerikan Muharrem Maralusha ka thënë që sipas qarqeve më të larta në Amerikë, jeta politike e kryeministrit shqiptar Edi Rama varet nga ajo e presidentit serb Aleksandar Vučić. Në një shkrim në Facebook, Maralusha ka treguar se ishte dërguar amerikan për dialogun Kosov-Serbi Richard Grenell. Ishte në Tiranë me urdhër të Vučićit. Sipas tij, Rama i ka thënë Grenellit se ai nuk e kundërshton shkëputjen e veriu të Kosovës nga Republika. Edi Rama i ka ditën e numëruara. Jeta politike e Ramës varet dhe është lidhur ngushtë me jetën politike dhe fizike të Vučićit. Kështu mendojnë disa qarqe me influencën me nivellet më të larta të SBA-s. Të njëjta qarqe po ashtu janë të mendimit se jeta politike e Vučićit është duke udhëtuar si një tren pa frena që do ta ngrejë zhak kolyshin e tij Edi Ramën. Udhëheqësi Wagner Yevgeny Prigozhin i shpalli zyrtarisht luftë Moskës. Ai ka bërë thirrje për ndalim të krerëve ushtarak rus, pasi ai akuzoi trupat e rregullta për bombardimin e kampeve të luftëtarëve të tij, me urdhër të ministrit të mbrojtjes Sergei Shoigu, duke paralajmëruar një numër të madh vdekësh. Themeluesi i kompanisë famkeshe të mercenarëve rus, Prigozhin ka denoncuar se ushtria ruse ka kryer sulme me raketa në fushat e bazme të Wagnerit. Në zonën e Kurskut, pas sulmit Prigozhin njoftoi se do të eliminonte udhëheqjen ushtarake të Rusisë. Ne jemi 25.000, ta udhëheqësi i milicisë, duke u bërë thirrje rusëve, veçanërisht ushtarve, që të bashkohen atyre dhe jo për të bërë rezistencën atë që nuk është një grushteti ushtarak, por një marshim drejtësie. Përgjigjja nga Moska ishte e menjëhershme. Ministria ruse e mbrojtjes hodhi poshtë të gjitha akuzat për sulme ndaj mercenarëve. Ish ambasadori i Shqipërisë në Kosovë dhe në Maqedoninë të Veriut Arben Çeiku ka folur për draftin e hartuar nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama për asociacionin e komunave me shumicë serbe, që tashmë i është dorëzuar dhe vendeve partnere. Sipas ish ambasadorit do të ishte më e vërtet nëse Rama do t'ia kishte dorëzuar këtë dokument të Kosovës teksa e cilësoi si një presion ndaj kryeministrit Albin Kurti nga SBA-ja përmes Shqipërisë. Që të jem realisht marrëdhëniet Kurti-Rama janë të pakuptueshme. Njëherë luajnë me duar, njëherë nduken dhe njëherë në mbledhje false pa produkt. Nuk e di marrëdhëniet si janë personale dhe shtetërore. Dokumenti që ka përgatitur Rama do duhet ishte dorëzuar më parë dhe Kosovës dhe ndërkombëtarëve. SBA duhet na konsiderojnë partner dhe kanë kuptuar situatën e vështirë ku ndodhemi. Negociatat me Kosovën mendoj se e kanë përdorur Shqipërinë për të ushtruar presion mbi Kurtin. Eksperti kriminalistike Servin Karamuço analizoi shqetësimin që kryeministri Edi Rama ka shfaqur dhe ka artikuluar publikisht për tensionet në Kosovë. Karamuço paralajmëroi se do të ketë përplasje jo vetëm në Mitrovicë, por edhe në qytetet e tjera të Kosovës. Për këtë shtoi që është informuar dhe paralajmëruar Kosova rreth 4 muaj më parë. Por të dëshifruar shqetësimin që ka pasur kryeministri shqiptar sot për rrezikun e eskalimit drejt një krize të madhe ushtarake, disa prej forcave territoriale të veri të Kosovës në gjuhën e ditës kombëtare të Serbisë ka lajme se të organizoj sulme në Kosovë. Sot para një javë është kapur në veri të Kosovës një makinë me arsenal armatimi, disa prej tyre armatimeve janë prodhime ruse, por përveç armatimeve ka eksploziv dhe ka uniforma. Këto përorganizohen për akte terroriste për përplasje, do të ketë përplasje me akte terroriste jo vetëm në Mitrovicë, por edhe në qytetet e tjera të Kosovës. Është paralajmëruar para 4 muajsh qeveria Kosovës ta Karamuço. Departamenti Amerikan i Shtetit sërish ka kërkuar nga Kosova dhe Serbia që të ndërmarrin hapa urgjent dhe konkret në ndërpërshkallëzimin e situatës si dhe të kthehen dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Dash ka thënë se kjo përfshin lirimin pa kushte të tre policëve të Kosovës, të cilët u rrëmbyen nga forcat serbe para më shumë se një jave. Dash ka theksuar se Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian janë shumë të qartë për prishmëritë e tyre nga të dyja palët. Ne vazhdojmë të bëjmë thirrje Serbisë dhe Kosovës që të ndërmarrin hapa urgjent konkret për të ndërshkallëzuar tensionet. Kjo përfshin lirimin pa kushte të tre policëve të Kosovës në ndaluar në Serbi. Më tej, Departamenti Amerikan i Shtetit thotë se të dyja palët duhet të ndjekin planin e propozuar nga Bashkimi Evropian dhe të kthehen pavonesë në dialogun e ndërmjetësuar nga BE-ja. Ministri i Punëve të Jashtme Donika Gorvalla i ka reaguar shefit diplomacisë së Bashkimit Evropian Josep Borrell për arrestimet në veri të cilat i ka konsideruar si arreste pa përfillje të procedurave gjyqësore. Gorvalla ka shpërndar postimin e saj në Twitter dhe e ka pyetur nëse BE-ja po bën thirrje që mos ndëshkojnë ato që kanë sulme pjesëtarë të NATO-s. Apo bën thirrje BE-ja për mos ndëshkimin për ato që sulmuan NATO-n? Ka pyetur Gorvalla. Gorvalla ka thënë se arrestimi i djeshëm është bërë në bazë të gotit të procedurës penale të Kosovës dhe s'ka asgjë tjetër jashtëgjyqësore. Policia ka prova të qarta se personi arrestuar sot ka marrë pjesë në sulmin kundër NATO-s, më 29 maj. Arrestimi u bën në bazë të nenit 71 të kodit të procedurës penale të Kosovës. Kështu që nuk ka asgjë jashtëgjyqësore, ka shkruar Gorvalla në Twitter. Ish ambasadori Al Malama tha se ndëshkimet e qeverisë Kurti vetëm sa kanë filluar dhe janë manifestuar qartë nga SBA-ja dhe BE-ja. Lama u shpreh se qeveria Kurti nuk ka më kontakte me administratën amerikane në vizitat e nivelit të lartë dhe kjo ka nisur të aplikohet dhe nga BE-ja. BE-ja ka folur qartësisht çfarë pret Kosovë lidhur me disa masa të karakterit ekonomik dhe politik.
SBA ka thënë qartë se nuk ka më vullnet të lëboj për njëjet e Kosovës, kështu që nuk do ta pengoj procesin e njëjeve të Kosovës, pra nuk do t'i kundërvijet më Serbisë dhe Rusisë. Anulimi Defender 2023 ishte masa e parë, kurtje ka sjellë SBA dhe Evropë në një pozitë të vështirë, pasi ato nuk kanë dëshiruar të ndëshkojnë Kosovën, tha Lama. Raportuesi përgjegjës për Ballkanin Perëndimor i Partisë FDP në Bundestagun Gjerman, Thomas Hecker, flet në një intervistë për sfidat në konfliktin Serbi-Kosovë. Fatkesisht gjatë javës dhe muajve të fundit kemi parë për herë të parë që një rapal fason palën tjetër. Pas kryqëlinjeve kishim menduar se tensionet më të mëdha, bllokata në veri të Kosovës i kishim lënë pas. Tani po përballemi me tensione të reja. Policët rrëmbyen ose arrestuan njërin nga ata. Thuhet se janë rrëmbyer në territorin e tyre. Nga ana tjetër se janë kapur në territorin serb. Konfliktet sjellin me vete një dinamik të rrezikshme që është pothuajse e pamundur të kontrollohet. Disa ushtarë të KFOR-it u plagon së rëndgjet protestave në fund të majit. Ky është një nivel i ri për shkallëzimi. Tani duhet të jetë vendimtarësh, gjitha palët të kthehen në një proces normal të dialogut. Prokuria Speciale Republikës së Kosovës ka ngritur akt akuzë kundër një serbi nga Vitomirica e Pejes për krime luftën dhe popullsisë civile shqiptare. Sipas PSRK-s, serbi me iniciale MG nga Vitomirica ka qenë pjesëtar i forceve policore dhe ushtarake në serbe nga janari vitit 1998 deri në qershor të 99-s. Dhe dyshohet se në majtë e vitit 99 në fshatin Ozdrim të Pejes ka vrarë 19 civil shqiptar. Hetimet ka siguruar prova të mjaftueshme relevante e juridike që dëshmojnë dyshime të bazuar mirë se i panderi në bashkëkryer me persona të tjerë të forceve policore dhe ushtarake ka marrë pjesë dhe ka kontribuar në kryerjen e veprës penale për të cilën po akuzohet, thuhet në komunikatën e PSRK-s. Kjo çështje penale tashmë i ka kaluar në kompetencë Departamentit Special të Gjykatës Themelore në Prishtinë për procedurë. Shefi i politikës së jashtme të BE-s, Josep Borrell, ka thënë se është shumë i alarmuar me situatën e veri të Kosovës. Ai ka kritikuar fuqishëm Kosovën duke reaguar pas arrestimeve të reja nga policia dhe të dyshuarve për dhunë ndaj KFOR-it dhe pas marshimit të rregullit të ushtrisë së Kosovës në Mitrovicën Jugore. Duke i konsideruar arrestimet pa përfile të procedurave gjyqësore, gjithashtu Borrell ka kritikuar edhe Serbinë për retorikën e saj nxitëse. Shefi i diplomacisë europiane ka theksuar se ky eskalim në rritje nuk do të tolerohet. Përkundër takimit të krizës pardje eskalimi po vazhdon dhe po bëhet më i rrezikshëm. Nuk do ta tolerojmë, ka shkruar Borrell. Deputetja e Parlamentit të Britanisë së Madhe Alicia Kearns ka replikuar me ambasadorin amerikan në Serbi Christopher Hill pas mbajtjes së stërvitjes së përbashkët të forcave amerikane me ato serbe, koduar me emrin Ujku Platinit. Ushtrimi i përbashkët ushtarak me një vend që kanë nënshkruar marrëveshje të politikës së jashtme me Rusin si për të rritje pas pushtimit të paligjshëm të Ukrainës dhe që aktualisht është duke mbajtur ilegalisht tre policë kosovar, është i papranueshëm, ka shkruar Kearns. Gjatë ditës së djeshme, ambasadori amerikan në Beograd është shprehur të jetë i kënaqur me zhvillimin e stërvitjes ushtarake me forcat serbe. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se marshimi i forcave të armatosura të Kosovës në Mitrovicën e Jugut ishte vetëm stërvitje rutinore planifikuar në bazë vjetore, për të cilën është informuar edhe KFOR-i. Interpretimet se kjo gjë është një lëvizje drejt tensionit të situatës, Kurti i ka quajtur dezinformata. Ai ka thënë se këto interpretime janë të rrezikshme dhe të papranueshme. Po ashtu Kurti ka folur edhe për serbin e arrestuar dje në Mitrovicën Veriore, i njohur me Novkën Rusi në ndyshimet për sulme ndaj forcave të KFOR-it. Duke u referuar situatës, kryeministri Kurti ka bërë thirrje që të verifikojnë lajmet para reagimeve. Në interpretimin e tij, Borrell, përmes një fjalori dramatizues, tha se është shumë i alarmuar për atë që po ndodh në veri, duke i konsideruar arrestimet e fundit në shpërfillje të procedurave gjyqësore. Edita Tahiri ka komentuar propozimin e kryeministrit shqiptar Edi Rama për draft asociacionin dhe ka cilësuar atë si të anshëm pasi sipas saj Rama mbështet Serbinë. Tahiri u shpreh se kryeministri Rama i ka humbur kredibilitetin Shqipërisë në Kosovë me afrimitetin që ai ka krijuar me presidentin serb Aleksandar Vučić. Në praktikën e negociatave praktikohet që në një palë tretë dëshiron të jap shërbime të mira, si në raftin e draft asociacionit, por pala e tretë duhet të jetë e paanshme. Në rastin e Ramës mendoj se ai është i anshëm, i afërt me Serbinë dhe Vučićin. Në Kosovë Rama nuk ka kredibilitet dhe ka hyrë në lojën e ndarjes së veriut. Ai u bë pjesë e Ballkanit të hapur, kurse nga ana tjetër Albin Kurti është i padijshëm dhe nuk ka zotësi dhe njohuri, deklaroi Tahiri. Branislav Krstić, analist serb,
ka bërë një deklarat goxha të fort në emisionin Politico, teksa po komenton të takimin në Bruxelles për menaxhimin e krizave mes top diplomatit të BE-s Borrell, kryeministrit të Kosovës dhe presidentit serb, bërë një cilësim që abiti edhe vet moderatorin e emisionit. Sipas Kërstiç, Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić janë të dy diktator. Kurti sipas tij është diktator ultranacionalist, ndërsa Vučić diktator mafioz. Më herët gazetari serb nga Kosova është shprehur se presidenti serb Aleksandar Vučić është i jashtëqitje me lule. Sipas tij, me listën serbe në drejtim politik, serbët e thjesht do vazhdojnë të jetojnë jetën si viktima të një politike monstruoze. Vučić ka probleme dhe duket se nuk i pi ilaçet në kohën e dur, ironizoi Kërstiç. Publicisti i njohur Shkëlzen Maliqi tha se kryeministrit Kurti nuk i ka mbetur me kredibilitet për të vendosur kushtëzime në dialog me Serbinë që menaxhohet nga Bashkimi Evropian. Ai theksoi se taktikat e Kurtit për zgaditjen e dialogut përmes kushtëzimeve nuk kanë sjell asnjë dobi dhe se Kosova është në prag të sanksioneve nga SBA-ja dhe BE-ja. Publicisti Maliqi shtoi gjithashtu se tashmë Kurti duhet të punojë për riparimin e raporteve me aleatët perëndimor. Kryeministri Kurtit, nëse i ka mbetur edhe një copës racionaliteti pragmatik, do të duhet të kujdeset për kthimin e besimit dhe riparimin e raporteve koordinuese me aleatët strategjik që i ka dëmtuar vet, duke i përqeshur ironizuar, theksoi Shkëlzen Maliqi. Kulmi i skandalit, më mirë të mos deklarohet për asgjë. Gafa e radhës. Tragjikomedi, marrëzi politike. Këto janë vetëm disa nga cilësimet e analistëve politik, ish diplomatëve, ligjëruesve universitar, të artikuluar pas intervistës së fundit të ministres së punëve të jashtme të Kosovës, Doniga Gërvallës dhënë për gazetën austriake Der Standard. Larg realitetit politik, Gërvalla, e cila supozohet të jetë koka e politikës së jashtme të Kosovës, ka kritikuar ashpër gjithë diplomacinë perëndimore, duke i konsideruar ata si një trup që s'dëshiron të shohë dhe të dëgjojë, dhe si një grup që po bën gabime të rënda strategjike, të cilat mund ta fusin në luftë rajonin e Ballkanit. Për sociologun dhe analistin politik Artan Muhaxhirin, deklarata e krye diplomates në gazetën austriake ka shkaktuar të qeshura keqarse në për kancelaritë amerikane dhe evropiane. Gërvalla, e cila potencoi në këtë intervistë se Kosova nuk mund të bëjë vetvrasje politike as për miqtë e saj më të ngushtë, duke u referuar kërkesave të BE-s dhe SBA-s për Blerim Canajin, ish konsullin e Kosovës në Gjermani, deklarata është kulmi i skandalit. Ndërkaj, sipas Muhaxhirit, vazhdimi tragjikomik i kësaj arrogance nga ana e Gërvallës do të rezultojë me suspendim të dialogut, projektit më të rëndësishëm gjeostrategjik dhe gjeopolitik në Ballkan dhe më gjerë, dhe rrjedhimisht edhe me thellim të izolimit Kosovës. Modeli i Brukselit ku liderët e Kosovës dhe Serbisë udhëtojnë për të arritur marrëveshje parciale, të cilët pastaj nuk zbatohen, mund të marrë fund. Burime diplomatike thonë se në qarqjet perëndimore që merren me telashet e Kosovës dhe Serbisë, po qarkullon ideja e një konference ndërkombëtare ku do të provojë të arrijë marrëveshja Prishtinë-Beograd. Jo rastësisht kryeministri Edi Rama, që është aktivizuar kohëve të fundit me propozime konkrete për të gjetur zgjidhje, ka folur për një konferencë ndërkombëtare. Kurti dhe Vučić të merren dhe të mbyllen brenda në një konferencë normalizimi pa të drejtdalje, deri kur të përfundoj bashkëbisedimi dhe të ketë marrëveshje, që askush prej tyre nuk do t'i kundërshtoj. Ato që janë arritur deri tani nuk janë realizuar pasi nuk ka vullnet nga palët. Por realiteti i përditshëm sot po bëhet bazë për një realitet shumë negativ nesër në të gjitha aspektet, deklaroi një ditë më parë Edi Rama. Kosova dhe Serbia gjatë 30 viteve të fundit kanë negociuar në formate të ndryshme. Për gjetjen e zgjidhjeve mes dy palëve të konfrontuara, janë përdorur edhe konferenca ndërkombëtare si ajo në Kështjellën e Rambujet dhe një model tjetër në Vjenë, ku palët kanë udhëtuar për takime periodike me emisarin OKB-s Marti Ahtisaari. Muajt e fundit SBA dhe BE kanë sinkronizuar përpjekjet për ujdimes Kosovës dhe Serbisë në Bruxelles, në kryeqytetin evropian ku për më shumë se 10 vite janë zhvilluar negociata por më kot.